Mirëmëngjes gjithëve. Jam këtu sërish me ju për të bërë prezent rezultatet e dy operacioneve të suksesshme të realizuara në 12 orët e fundit për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve, armbajtjes pa leje dhe vjedhjeve të pronës. Ku gjatë këtyre dy operacioneve u evidentua një vilë e përshtatur për kultivimin kanabisi, u sekuestrua një sasi e konsiderueshme lëndë narkotike e llojit kanabis sativa me vlerë rreth 100.000 euro, u sekuestruan tre armë zjarri, municion luftarak, një granatë, si dhe i bë mundur zbulimi dhe dokumentimi i 24 vjedhje banesash të ndodhura në rrethin e Kavajës. Më konkretisht, nga seksioni për hetimin narkotikëve në bashkëpunim me forcën e posaçme operacionale, pas një hetimi me metoda speciale të hetimit, u finalizua me sukses operacioni policor i koduar Shtëpia Jeshile. Për finalizimin e këtij operacioni, strukturat e policisë kanë përdorur edhe mjete inteligjente si drone e të tjerë. Gjatë operacionit, u godit një grup kriminal që ushtronte veprimtarinë kriminale në fushën e kultivimit të kanabisit me anë të llampave dhe tregtimin e tij në qytetin e Tiranës. Nga seksioni për hetim narkotikëve, ndrejtërinë vendore të policisë Tiranë, bazuar edhe në inteligjencën informative, se një grup kriminal shpërndante me shumicë lëndë narkotike të llojit kanabis, referuan materialet në prokurinë e rrethit gjyqësor, e cila regjistroi procedimin penal dhe autorizoi përdorjen e metodave speciale të hetimit për finalizimin e këtij operacioni. Si rezultati i hetimit, në drejtimin e prokurisë rrethit gjyqësor Tiranë, u bë i mundur identifikimi i këtyre shtetasëve dhe lokalizimi i ambienteve që ishte përgatitur për kultivimin e bimëve narkotike të llojit kanabis sativa. Bazuar në këto prova, u organizua dhe u finalizua me sukses operacioni policor i koduar Shtëpia Jeshile, në kuadër të cilit u kapën dhe u arrestuan në flagrancë shtetasit. E.P. 29 vjeç banues në Tiranë, A.M. 44 vjeç banues në fshatin Mallkuç Pushkruj, G.M. 26 vjeç banues në fshatin Mallkuç Pushkruj. Nga kontrolli ushtruar në banesën e shtetasit A.M. në fshatin Mallkuç, policia gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale 61 kg lëndë narkotike kanabis e paketuar, gati për shitje me vlerë rreth 100.000 euro. Gjithashtu, nga kontrolli u gjetën dhe u sekuestruan pajisje të ndryshme që shërbejnë për kultivimin e kanabisit në ambientet të mbyllura, si llampa, aspirator, ventilator, filtra ajrimi e të tjerë, një shotgun, municion luftarak, shumë aparash, dy automjete dhe tre aparate celular. Nga verifikimet e kryera, ka rezultuar se tre të arrestuarit, pasi kultivonin kanabis, në banesën e shtetasit AM, e paketonin atë dhe më pas e shisnin kryesisht në qytetin e Tiranës. Duhet teksoj se kjo operacion, është realizimi i këti operacioni, është bëri mundur falë edhe bashkëpunimit të sukseshëm që kemi patur me drejtërinë vendore të policisë Durrës. Gjatë operacionit të dytë, të koduar të rinomi, të realizuar nga strukturat e Komisariat Policisë Kavaj, pas një hetimi disa mujor, u bëj mundur zbardhja dhe dokumentimi me prova ligjore i 24 vjedhjeve të banesërve të ndodhura në rrëtinat Kavajës, vjedhje të cilat ishin kryer gjatë vitit 2022 dhe dy muajve të parë të vitit 2023. Gjatë këti operacioni, u vunë në pranga tre shtetas, bryt dy prej tyre të dënuar më parë për vjedhje dhe u sekuestruan sendet e vjedhur. Po gjatë këti operacioni, në bashkëpunim me drejtërinë vendore të policisë Elbasan, u sekuestruan dy armë zjarri dhe municion luftarak. Në kuadër të këti operacioni, u vunë në pranga shtetasit E.T. 21 vjeç, E.Q. 28 vjeç, të dy të dënuar më parë për vjedhje dhe M. 32 vjeç, të tre me banim në Durrës. Këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, nga qershori vitit 2022 deri në shkurt 2023,
kanë kryer vjedhje banesash, kryesisht banesa emigrantësh në rrethin e Kavajës. Nga dërsia e veprimeve hetimore, ka rezultuar se këta shtetas janë autor të 24 rasteve të vjedhjeve të banesave, ku kanë marrë sende me vlerë, orendi, vegla pune dhe pajisje tjera elektroshtëpiake. Pas verifikimit të kryera, ka rezultuar se shtetasit ETE dhe ECE bashkëpunonin me shtetasin ME për të realizuar vjedhjet dhe për të nxjerrë përfitime prej tyre. Drejtoria vendore e policisë Tiranë është angazhuar maksimalisht për parandalimin dhe goditjen e paligjshmërisë dhe në këtë kuadër fton qytetarët për vijimin e bashkëpunimit. Faleminderit. Nga strukturat e krimit të rënda në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, mbrëm është marrë një deklarim i hollësishëm i gjithë dinamikës të ngjarjes së ndodhur dje. Unë për shkak të sekretit të ndimor nuk mund të bëj të didhur për mbajtjen e këtij deklarimi, i cili do t'ju paraqitet sot prokurorëve, por do të deklaroj para jush që autori i kësaj ngjarje të rëndë dhe të paprecedent ka qenë bashkëpunues me policinë dhe e ka treguar gjithë dinamikën që unë kam deklaruar mbrëm para jush. Me gjithë se du të teksoj që dinamika që unë kam deklaruar dje, ka qenë mështetur në provat pa kundërshtushme, por autori e ka konfirmuar dhe ka qenë mjaft bashkëpunues me policinë.